Qeveria e Kosovës ka marrë vendim për lirimin e të gjithë studentëve për 50%, pra për semestra lirimi për 50%, për gjithë studentët me banim në konvikte lirim për 50%, lirim për 50% për gjithë studentët që ushqejnë në menzën e tyre, gjithashtu për me të plotësu hykmete, uroj që ju nuk e forconi kundërshtimin tuaj ndaj këtij vendimi të qeverisë për lirimin e studentëve nga pagesa, të gjithë brucoshet nga ky vit, regjistrimin e vitin e parë do ta kenë gratis, prapë të gjerë dhe të mi studentë e Universitetit e Prishtinës. Ndërsa, unë juftoj edhe juve për një vetë përgjësi, sepse ky vendim për lirimin nga pagesa të studentëve është morë pasi që e nëritur pagat të gjithë profesorve universitar, duke përfshi edhe juve e nderuara zonja hykmete. Kur ne morëm vendim për rritjen e paga për minatorët, ju dini kundër. Kur ne morëm vendim për rritjen e paga për gjithë punëtorët në Korporatën Energjetike të Kosovës, ju dini kundër. Kur ne morëm vendim për uljen e pagesës për gjithë studentët e universiteteve publike në Republikën e Kosovës, ju dini një kunder. Unë ju vetë mund ju them se nuk keni duke ndëruar as lidhën demokratike të Kosovës, me këtë qëndrim që po flisni në emër të LDK-s që po i bëni këtu refuzime. Nuk jam kunder, e keni marrë në kohë të fushatës vendimin. Ju lutem shumë, as një prej vendimeve që keni marrë 2 muaj të fundit, nuk i keni pas në konsiderat gjatë këti mandati. Ju dje keni marrë dhe një vendim tjetër, me i liru nga taksa, personat me aftësi të kufizume nga taksa për nxjerrjen e pasaportës, letër njoftimit dhe patent shoferit. A nuk e keni ditë që 4 vite që ekzistojnë këta persona? A nuk ju keni ditë gjendjen e tyre financiare? Keni marrë dhe një vendim tjetër, keni dhënë 150.000 € për strehimoren. Deputetja Donika Kada, gjatë amandamentimit të buxhetit të vitit 2014, ka sjell amandament. Janë deputet të partisë tonë që nuk e kanë përkrani amandament tillë. Dhe ju shkoni, sot keni marrë buxhetin në shetull, duhet ju vije tërt dhe shpërndani për të blerë vota.